Për shëndetje miq. Mirëseerdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Receta e ditës së sotme do jetë komposto dardhe. Është koha e dardhave dhe ne përgatitemi për të gjitha zajiret e dimrit. Përgatitja e tyre është tepër e thjeshtë, zgjidhen gjithmonë dardhë jo të pjekura, por të forta. Sigurisht edhe vazot të cilat janë të lara dhe të sterilizuara. E rëndësishme në komposto është edhe kapakët, duhet jenë të rinj që të marrin filetim. Do grim dardhë, do mbushim vazot, do përdor vazot 700 ml dhe në vazot 700 ml unë ec 7 lugë gjelle sheqer jo të plota. E aromatizoj, më pëlqen barbaroza, i vë nga një gjethe barbaroz, i mbush me ujë, i kaloj në banjomari për gati 10 minuta dhe në shumë pak kohë kompostua përfundon. Komposto që bëhet për të konsumuar për një javë dhe ron për një vit. Pra në kam qitë përbërësit, filloj me përgatitjen. Do mbushim vazo 700 ml. Këtu kam dardhat të cilat i kam larë më parë. Dardhat gjithmonë zgjidhen jo shumë të pjekura. I ndajmë në 4 pjesë. Dhe i shkëpusin vetëm pjesën e brendshme. Me gjithë lëkurë. Duke pastruar dhe duke i vendosur në vazo. Kaq mjafto, mbushim edhe vazon tjetër. Nëse e pëlqeni aromën e barbarozës si mua, mund t'i shtoni një gjethe barbaroz, por jo shumë që mos ta rëndojmë aromën. Vetëm një gjethe. Në vazo 700 ml, unë ec 7 lugë gjelle me sheqer, por jo të plota sigurisht. Rafsh. Luga. I mbushim me ujë të ftohtë sigurisht. I mbushim plot. I filetojmë kapakët, gjithmonë kapakët i zgjedhim të rinj. I bëjmë një shkundje që sheqeri të vejë gjithandej. Në këtë moment do t'i fusim në ibrik t'i bëjmë banjomari. I derdhim pjesën e tepër të ujit. Sigurisht kapaku i vazës duhet të mbulohet e vendosim në zjarr dhe e zijim për 10 minuta. Më pas do heqim këtë dhe do vendosim sa vazat të tjera të bëjmë. Lëm vazon të zijë për gati 10 minuta, e largojmë nga zjarri dhe vendosim vazon tjetër.
Vendosim vazon tjetër, vazoa u mbulua sërish kapaku e vendosim në zjarr. I kaluam vazot në banjomari për 10 minuta, janë ende të nxehta, do t'i lëmë të ftohen dhe do t'i vendosim në një raft të errët. Konsumohen për një javë dhe rrojnë më shumë se një vit. Këtu receta jonë përfundon. Miq, kjo ishte edhe receta jonë për sot. Komposto prej dardhave. Faleminderit që më ndihni.